5 vendet e rajonit të Ballkanit Perëndimor kanë nisur përpjekjet për ngritjen e një qendre të përbashkët për menaxhimin e emergjencave civile. Qendra do të ndërtohet në një prej ish-reparteve të ushtrisë shqiptare në afërsi të qytetit të Shkodrës, me një vlerë prej rreth 50 milion eurosh dhe me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Korrespondenti i Zyrit të Amerikës, Plum Sulo, përgatiti kronikën. Fatkesit natyrore, si përmbytjet masive apo zjarret në sipërfaqet pyjore, por edhe valjet e refugjatëve kanë prekur vitet e fundit një pjesë të vendeve të rajonit të Ballkanit, duke i gjetur jo pak herë të papërgatitura strukturat e emergjencave civile. Vendet e Ballkanit Perëndimor po mendojnë seriozisht për ngritjen e një qendre të emergjencave civile këtu në fshatin Rrenc, vetëm 2 kilometër larg qytetit të Shkodrës. Kjo ka bashkuar në Shkodër drejtuesit e emergjencave civile të Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë, së bashku me ekspertë të Komandës Amerikane për Europën në një përpjekje për ngritjen e një qendre të përbashkët për bashkërendimin e rasteve të emergjencave civile. Këtu në këtë ish repart të Ministrisë Mbrojtjes, që tashmë është pronë e Ministrisë Brendshme konkretisht për emergjencat civile, të ngrihet një qendër rajonale, multifunksionale, për shurjen e zjarreve në pyje, për ngritjen e një skuadrile helikopterësh, për trajnime, për evakuimin dhe trajtimin e banorve nga zonat e përmbytur apo zonave të prekur nga emergjencat të ndryshme. I kemi bërë ftesë dhe ka pranuar tashmë edhe Republika e Malit Zi dhe jemi në negociatat që të bashkohet me ne dhe Bosnjë-Hercegovina. Ngritja e qendrës së përbashkët për menaxhimin e emergjencave civile në 5 vendet e rajonit është vlerësuar edhe nga drejtuesit e emergjencave civile në Maqedoni dhe në Kosovë si një mënyrë për të ulur kostot e ndërhyrjeve në terren, por edhe për të reaguar bashkërisht dhe me shpejtësi në mbrojtje të popullatës civile. Mendoj se bashkëpunimi rajonal me shteteve tona është shumë i rëndësishëm, sidomos kur e kemi parasysh se fatkesit natyrore nuk njohin kufi, edhe është shumë e rëndësishme që ne së bashku të veprojmë. Do të thotë kjo është një organizim edhe i marrëveshjes trilaterale, ku edhe falënderojmë edhe Shtetet e Bashkuara që na mbështesin për me ngritur një qendër trajnuese këtu. Trilaterale, kjo është shumë e rëndësishme edhe për shtetin e Shqipërisë, po për ne. Reparti ushtarak i Rrencit u braktis pas razirave të dhunshme të vitit 1997 për të përdorur në vitin 2010 si qendër e përbashkët për strehimin e disa qindra familjeve, banesat e cilave u përmbytën nga rreshje dhe shkarkimet e hidrocentraleve të kaskadës së Drinit. Tashmë ndërtesat e ish repartit ushtarak të Rrencit janë thuajse të shkatëruara për shkak të braktisjes thuajse 20 vjeçare ndaj përshndrimin e tyre në një qendër rajonale të emergjencave, kërkojnë fonde të konsiderueshme. Mendohet që deri në vitin 2022 të përfundojë një projekt me një financim rreth 50 milion euro, duke patë parasysh investimet në ndërtim, restaurim, rrethim, ngritja e qendrës helikopterve, bashkë me helikopteret, ndërkohë që do të financohet nga gjitha shtetet, por edhe me kontributin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, çka do të jetë një risi për mënyrën e menaxhimit të emergjencave civile, jo menaxhim vetë, por duke u bashkuar gjithë bashku. Emergjencat civile të ndollura vitet e fundit, si ashtu dhe në Kosovë, Maqedoni, Maltëzi dhe Bosnjë-Hercegovinë, kanë dëshmuar se këto vende nuk i kanë ende kapacitetet të duhura si njerëzore ashtu dhe materiale për t'i përballuar, por edhe për të reaguar me shpejtësi përballë tyre. Për Zërin e Amerikës, nga ish reparti ushtarak në fshatin Rrenc të Shkodrës, Pëllum Sulo.